po duan të andalin lojën dhe këngën fëmijëve. Më shumë se 100 fëmijë mund të mbetin rrugëve. Nëse drejtoria e qytetit 8 prill në shtu Orizar do t'ja merr hapësirën qendrës ditore për fëmijët e rrugës. Ekipi ynë vizitoi qendrën në të cilën janë të regjistruar mbi 100 fëmijë, të cilat janë marrë prej rrugëve që mos të kalojnë fëmërinë e tyre duke shitur apo lypsur. Njëra prej tyre është edhe 5-vjeçarja, identitetin e cilës do ta mbulojmë. Ajo ka 3 vite që vjen në këtë qendër dhe na rrëfeu se si ka mësuar të vizatoj. Sipas udhëheqësve, nëse mbyllet kjo qendër, shumë fëmijë do të mbesin jashtë tarsimit të cilët e kanë garantuar me ligj. Para 3 javëve, Ministria Punës dhe Politikës Sociale ka marrë njoftim nga drejtoresha e përkohshme që komuna ka vendosur që ta ndërprej kontratën për qira. Sot ishte afati i fundit që ta lëshoj vendet, së bashku me fëmijët dhe inventarin. Ministria e këtij dikasteri Frosina Remenski sot qëndroi në këtë qendër, ku ajo deklaroi se nuk ka argumente për atë se pse duhet të mbyllet ajo. Ne si institucione vendasi dhe anët e interesuara jemi të gatshëm ta mbrojmë qendrën edhe kundër faktit që ka kërcënime, që do të jenë të detyruar të marrin masa për t'i shpërngulur në pajtueshmërinë me bashkësinë lokale. Argumenti i drejtorisë së qytetit për mbylljen e qendrës është se nevojitet zgjerimi i hapësirave të tyre, me qëllim të hapjes së një kopshti për fëmijët për mosha deri në 1 vjet. Ministria takoi drejtoreshën dhe krerët e komunës së Shtu Orizarës, por ekipet televizive ishin të ndaluar për të marrë pjesë në këtë bisedë. TV21 kërkoi prononcim nga komuna e Shtu Orizarës, për të cilën është kompetente kjo komunë, por prej aty na informua se kjo çështje duhet të përgjigjet vetëm drejtoresha e qytetit 8 prilli. Qendra ditore për fëmijët e rrugës ekziston më shumë se 10 vite, në për të cilën kanë kaluar mbi 300 fëmijë, të cilat janë marrë prej rrugëve ose janë antarë të ndonjë familje sociale, por me vendimin për mbylljen e saj do të mbesin në rrugë edhe shumë fëmijë të tjerë.